Operacioni Forca e Ligjit është shtrirë këtë fundjavë në jug të Shqipërisë, në qytetin e Sarandës, aty ku janë arrestuar 3 persona, gjithashtu dhe sekuestruar 32 kg lëndë narkotike e llojit kanabis. Njoftimi ploti i policisë Sarandë, Forca e Ligjit në territor godet një rast të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike në Sarandë. Sekuestruan rreth 32 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Në pranga, 3 persona përgjegjës. Në kuadër të operacionit Forca e Ligjit në territor, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, konkretisht shërbimet e komisariatit të policisë Sarandë, në vijim të punës hetimore për parandalimin e veprimeve të ndryshme kriminale pas kontrolleve të befasishme. Në lagje numër 4 Sarandë, konstatuan se në mjetin tip BMW X5 drejtuar nga shtetasi me iniciale EK, në bagaj u gjet një sasi me lëndë narkotike dyshuar e llojit cannabis sativa me peshë totale prej 32 kg. Narkotikët e Sarandës kanë bërë arrestimin e 3 shtetasve të cilët dyshohen se janë persona të implikuar dhe autor përgjegjës në lidhje me ngjarjen. SC, 27 vjeç, lindur në Elbasan dhe banues në Tepelen, apo 25 vjeç, lindur dhe banues në Tepelen, i dënuar më parë për vjedhje. EK, 31 vjeç, lindur dhe banues në Tepelen, drejtues i mjetit BMW X5.